Në të njëjtën tryezme, presidentin Ilir Meta, ambasadorja e Gjermanisë në Tiranë, Susan Schutz, mbrojti sërish reformën në drejtësi duke vlerësuar atë si një nga pikat e forta të Shqipërisë. Në rrugën e integrimit në BE, tashmë që raporti i Komisionit Evropian pritet të publikohet javën e ardhshme. Bazuar mbi këtë raport, Qeveria Gjermane e Parlamenti Gjerman do të marrin vendimin e tyre në lidhje me hapin e ardhshëm të integrimit të Shqipërisë, që është hapja e negociatave. Jam e bindur se Shqipëria tashmë ka ndërmarrë hapa të rëndësishëm në drejtimin e duhur. Për shembull, reforma në drejtësi, e cila spikat krahasuar me progresin që është bërë në këtë fushë nga vendet fqinje. Por ambasadorja gjermane ka vënë dukje se kriza politike nuk e ndihmon procesin e integrimit. Polarizimi i thellë politik, bojkoti institucioneve demokratike e proceseve vendimarrëse kanë shënuar ngadalësimin e reformave e sigurisht nuk ka qenë ndihmë për avancimin e vendit në rrugën e integrimit drejt BE-s. Prandaj do doja t'u kujtoja të gjithë politikanëve përgjegjësinë e tyre ndaj qytetarëve votuesve për të vepruar në interesin më të mirë të vendit. Në 29 maj, Komisioni Evropian do të publikojë progres raportin për Shqipërinë ku pritet rekomandimi pa kushte i hapjes së negociatave.